Ndërsa betejë politike për trafikun e drogës u përqendrua në sallën e parlamentit, jashtë në sheshin e protestës, kryetari opozitës Lulzim Basha, bashkë me qytetarët, kanë kërkuar dorëheqjen e kryeministrit Edi Rama dhe rrëzimin e qeverisë së tij. Para qytetarëve në protestën e cila zgjati për më shumë se 5 orë, Basha tha se shqiptarët sot janë beslidhur kundër pushtetarëve narkotrafikant dhe për Shqipërinë Europiane. Jemi beslidhur sot për qenë deri në fund garant të vërtetës. Ashtu si sot, ja dolën ta detyrojmë parlamentin shqiptar të ulet dhe diskutoj për trafikun e drogës dhe përgjegjësit e Edi Ramës. Ashtu nesër, pas nesër, ditët dhe javët e ardhshme, me gjithë këta shqiptare dhe shqiptarë, dhe me qindra, mirat të tjerë, do të përpallim Edi Ramën me të vërtetën, derisa të largohet. Si pas kryetarit opozitës, shqiptarët e ndershëm dihen të sfiduar, të tallur dhe të kërcënuar nga kjo majorancë. Dihen të sfiduar, të tallur dhe të kërcënuar, i atyre që duan të shndrojnë këtë tokë, këtë qytet, këto qytet edhe fshatra, këto rrugë dhe këto sheshe, në plona të drogës. Protesta e sotme sipas Lulzim Bashës është vetëm fillimi i betejës. Fundi do të jetë largimi i kësaj qeverie. E nisim të betejë sot për të vazhduar nesër, pas nesër, javën tjetër, çdo ditë, javë dhe muaj, derisa Edi Rama të mbajë përgjegjësinë. Gjatë protestës kanë folur me radhë për para qytetarve dhe deputet, por edhe përfaqësues të tjerë të opozitës. Largimi nga salla e parlamentit ka sjellë edhe shpërndarjen e protestuesve me vetë dijen e plot, se kjo është vetëm e para ndër zinxhirin e protestave të tjera të paralajmëruara nga Partia Demokratike.